lutem. Kemi rënien e ditës. Si mund të shkojë seanca e nesërme e kuvendit? Cilat janë gjasat që ajo të mos rezultojë sipas dëshirës së opozitës? Çfarë nëse rezoluta e kërkuar nga LDK dhe të tjerët kalon? A duhet ta respektojë presidenti atë që mund t'ja kërkojë parlamenti nëpërmjet këtij dokumenti? Si do të sillet PDK-ja në seancën e nesërme? Apo e përkra kjo parti presidentin Hashim Thaçi në idenë e korrigjimit të kufive? Çfarë deshi të thot Kadri Veseli me cilësimet pro-serbe pro-rus kur foli për këtë temë? Sa e rrezikon koalicionin qeverisës mbështetja ose kundërshtimin nga partneret e koalicionit të korrigjimit të kufive? Përgjigjet në këto dhe shumë pyetje tjera jep kryetari kuvendit dhe PDK-s Kadri Veseli sonte në zonën B.